djemë të sodit. Vesh më shku me jetu në kin. Atër, iftojmë ping edhe pong. Merhaba. Merhaba. Se kem su një usë një aponk mi vesh dimija të mirë. Të mëshu ti në mëshu të në mëshu. Po, që të gjerë kaj qaj. Mëshu mëshu. Një sapi matë modë. Të mëshu. Valoni matë rronë e pinë. Të mëshu të rikuta. Qysh me gjegim, atë kërësë me të gjegima. Na gjinë se me përzi sanët. Të në mëshu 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 të në Valla, këmë pështjel me dimija që kushtunet me desh gjashtë orë. Pas kemë su edhe me hec. Të më shuna, këtë më shuru. Për valonit janis. Ma i gotë me trup. Me që petronet ja rullë gungën. A, që pa... Shomër gjenë u se pipi kata bokin? A, që shtë dhe ko. Se pas kemë su. Bem sej ka pak a pak. U, të më shuru. Së pa që e për qitë ka si me qitë një një... Teke. Për këta alë kina është e vogël. Të rrët njëra. Farëm dherët, farëm dherët. Turu mu! Turu mu shumë. Nëse për njësë për në helmojnë. Këtë edhe repolë që është këmë su. Ska më të rahen të ashtë jenë umë, se aty në me gjëgënje për bindit. Turu mu shumë, në më turu. Për shëndet të publikun. Turu mu, për shëndet e. Jo përshëndet, po thët, sët s'ka puthje, sët amartu t'ash mo, na. Të në moshu, të në moshu, të në moshu, të në moshu. Të në moshu, apë minë gjeshtë të komë ka dole, se mu kanë pi. E, kalem e në gjenetë, se jo, balkum i ek. Të në moshu. Ashtë, edhe pak, manalt, manalt, ka di ka u manalt, e. A të moshu, po! A dhe tjetërën pak. A të moshu. O, për bocë. Të në moshu, të në mo? Po. Mina, mina? Mi e pro, ma Mushu? Frimi, afrim mu? Mu, lupa? Jo, lupa, no, lupa, no! Gë, afrim mu? Mu? Afrim? Mu? Mu? O, opo, muqishi, muqishi! O, muqishi! Të në mushu, mu, mu, të në mushu, mu, të mu? Së të mushu, na, na, në ishë në mu? O, në, fada? Për këtë nëse se... Shumë pati bukur ka kështë. Mështë një nëshë në mështë në të ndërë nishë. Ej, që është të shkak? Mështë, kanati nëshë mënë. Nështë ka përzita ka të ashtë, jem ashtë muska më me ljubeshtit. Që në mështë, furta, furta, muska. Kështë ka muska? Që në mështë... Qërët amin? Për të pelqeni amin? Që në mështë ti në mështë... E shko? Ku, ku non, që i vazhdan edhe pak tensioni atje farë Mitrovic nga keme dek se kër azemi me shutën. Dyt, apë nga i këna një kongë patriotike. Unë jam suaj me kësia. Për taksej pak me dhe, hajde me dhe pak, që shumë kësien, hajde. Hajde, hajde, së me kësitja. Dërma, dërma që qini, hajde. Që të kësien me këtu ata, që të kam suk të flegat. Eeeh, luja, luja, kërëma! Kale ta, kale, pol! Ma që në mështë të unja. A përna këtë e kombre? Po, dhe sa. Patriotike Selmonit e për qëfër. Selmoni! Tre vlasni në Afganistan luftuj, sojna. Këtë jam patriot. Përloj. A i ka lezuhi si Selmoni i fort është të? E, ka lezuhi së të ri. Ulu ula ta dete dete.
No, Fusnote pa fusnote, një duet bashk për ju pres, këtu e mos në një pëtë përjetja. Okej. Une... A mos jmë ka lypi shumë? Jo, asnjëherë jo, se na nuk e kemë shumë problem, sepse tash s'po komisore pa kallëzu se jemi shumë këngëtarë, do më thonë të familjes që e bëjmë këtë punë, edhe kisha pas dëshirë që në mision e juaj të respektu, të i përshëndes shumë edhe familjarët e mi, dhe më thonë, djelë të agjës mi, besimin edhe valdetin, të cilët janë duke bo këtë punë me shumë pasion. Normalisht edhe në Sretin, edhe në Shyret e Belullin, sepse pe fillimin më tha, Gjakova, tash du të me kazu që... San së thashti, jo, tha. Ja nuk thash. Tha, po s'ka lidhje. Tash e nëse me Gjakov të djallë për përfundoj me lap. A ne, unë nuk thash ku gjo. Ka dosh të ministin? Mirë fillum. Ka fund, po mënej, nga kufini me Shqiprin, tash përdolëm dheri të fundi i Kosovës, po mënej, dhe të molla kushe. Ishte një humor, se ja nëse me humor për përfundoj me humor. Sinqeresht, para së të këndojmë një duet që bashko me kolegat timet e ndëruar edhe grupin yjet, unë po të falendroj shumë që... Edhe unë të falendroj kur nuk i qenë maj i lezeqëm. Po... Të nëherë i lezeqëm, po... Kur për shokit publik të mërkullu shumë sol, sincerisht më ka dhonë një emocion pak më ndryshe edhe po nina shumë mirë sonte, besoj që edhe këta po kalonë mirë me neve. Edhe... Me knacin më të madhe, po të uroj, do më thonë edhe këtë objekt të ri, sepse ma në fund të ke mendu ti, po është dosh me mendu edhe tjertë para te, edhe shumë e shumë tjertë që thjesht edhe kolegë tonë të ndëruar, edhe probendin e përshëndet e shumë të veçanë, po edhe gjithë muzicienve tjertë, gjithë kolegëve tjertë, këngëtarëve, këngëtarëve dhe artistave, thjesht të promovojmë vetën e tyre në këse objekte pak më të mire, jo, për në me kemi pas do objekte do qymeza, kështë të thëmë popullorë që do kafaza që kur në thërshë në emisionën në nëzirë ke fryua. Kështë që... Shkon të rritë, se cilin e rëpuna, të falendoj shumë për fjallë të mira, po masimi shokët mirë dhe gjithmonë shtyhem më njën i tjetërin me humër,
Ma gjujti mu topin, tha jo Gjakovara, nisa me Gjakov, mirë po kthejem lap, po tash kalzëm një mu, Gjakovara ta e përmendën gjithë për bojt kuqe. Gjyra kuqe, a thojnë? Gjyra kuqe është e kush... edhe ndrenis edhe... Mirë dhe jo, po tash, a keni po ekspesht kuqe që ka në e kush vish lapjone? Unë prap nuk talo se nuk është gjyre kuqe, është në gjyre... gjyre tulle, metalike ose ngjyrë vishne, kështu që megjithatë apet nuk ja qellova valan se tan jetën mosafir që jeni këtu edhe ata që më na shoqë gjithmonë në shtypë valonin kështu pa të keqe, po megjithatë emisioni është karakteri i emisionit është i atill, kështu që askush nuk mundet më na pa për të madhe sepse është emision megjithatë argëtues, edhe e kam mik shumë të mirë për ata i fort edhe këto fjalë shumë mira sepse e meriton. Edhe për mua janë gjithë si Gjakova, si Lopi, si gjithë Shqiptaria, ku dhe që janë, kjo është emision me gjithatë humoristike dhe... Arktus është edhe relaxus edhe... Ditët matë mirat karierës time me gjithatë i kom kalu, sincerisht në Gjakovë, kështë që kam drejt me folë edhe për Gjakovën, për dhe për gjitha regionën, sepse mëj me thonë që gjatë tyre viteve të karierës time, së bashku me shokët e mi edhe shumë kolektirë, mëj me thonë që nuk ka familje shqiptare ku s'kemi se janë pjesë, kështë që kemi të drejtë ndoshtë të flasim edhe për atë. I përmend edhe nusetin, unë shpresoj që edhe nuseti do të jetë edhe shfrytëzoj rastin që ta falenderoj personalisht Renault Center Muçiçi, mas janë Muçiçi edhe ata që janë të port bashkë me Walkerin që janë të port për firmave që kanë besuar në televizionin tonë edhe na kanë ndihmu. Një falënderim shumë të veçantë. Kam qenë dorë tek ata. Patjetër. Shkojmë.